Të nderuar përfaqësues të mediumeve, kam kënaqësinë që përmes jush të njoftoj të gjithë opinionin. Unë jam këtu i pranishëm me bashkëpunëtorët, me funksionarët, me njërë që i kam pas kra për 20 vite me radhë në proceset rëndësishme për vendin, po me ndikime pozitive dhe për rajonin. Bashkimi Demokratik për Integrim asnjëherë nuk ka qenë, po edhe nuk do të jetë parti që ngul fat zëri ndryshe, që dënon dhe distancon mendimin ndryshe, sepse vet e ka instaluar këtë vlerë si një vlerë nga më të lartat për përparim, zhvillim të jetës organizative dhe të shoqërisë. Sigurisht, imamin gjithë fallafe, do më ndonë. Edhe për kthejen anë im duket, va për kthejen anë im. Për kthejen ti është më shmishti. Për kthejen anë. Unë i kam pas të gjitha në konsiderat, sepse më duhet jem mirë njohës, faleminderues, që unë me unanimitet jem zidh për dy dekata kryetar i Bashkimit Demokratik për Integrim të një lëvizje me rëndësi të jashtëzakonshme për vendin, për qytetarët, por në veçanti për shqiptarët. Të gjithë jonë dëshmitar që jonë përpjek të menaxhoj, të punoj me qëllimin më të mirë për të ruajtur unitetin, po edhe një herët për të mos i penguar edhe zërat ndryshe. Asgjë nuk ka që e cënon unitetin e Bashkimit Demokratik për Integrim, ose ndarje, përçarje, përplasje, tor do ketë të këshillit të përgjithshëm, si organ më i lartë në mes të dy kongreseve. Këshilli i përgjithshëm do zgjidh kryesinë, do zgjidh këshillin mbikëqyrës, dhe pasi të përfundojnë mbledhja me këshillin e përgjithshëm, me një analizë mbi zhvillimet politike në vend dhe zgjedhja e kryesisë, kryesia në kohën e mbetur pas mbledhjes së këshillit përgjithshëm tërhiqet për të zgjedhë organet tjera të partisë, sepse ka sekretariate për zgjedhje, organet tjera në brenda kryesisë që ekzistojnë. Dhe të gjithë këtë proces, në thot, e drejtojnë, e menaxhojnë antarët këshillit përgjithshëm dhe të gjithë ne aktivistët, përgjecit, funksionarët që jemi të Bashkimit Demokratik për Integrim. Faleminderit për pranimin tuaj, a ka dikush pyes? Zotriameti, u shullat zjarri? Nuk ka pas zjarri. Kishë grup zjarri? Nuk ka pas grup zjarri. Në thot, tash mos më futni të marrë të gjitha komtesa që kanë qenë paraqitje publike, që kanë qenë të antarëve të Bashkimit Demokratik për Integrim në fazat të ndryshme të periudhës së dy dekadave, që nuk kam patur qëndrim të një qoftë me qasin e këshillit përgjithshëm apo të kryesisë, apo dhe këto janë të natyrshme. Unë e kam thonë
një nga vlerat më të mëdha të Bashkimit Demokratik për Integrim është debati, dialogu dhe jo çështjet të mbesin e kuluareve, sepse këto çështje nuk mund t'i zgjedh rruga, po i zgjedh institucioni. Kështu që as zjarr, as flak. Këtu nuk e bëjmë për demonstrim se u bën diçka. Kam bisedu bashkë me veprimtar. Dhe unë nuk kam qenë i veçuar nga këta bashkëpunëtor që i kam këtu. Po kemi qenë një. Hajtë të shofim si të ecim për para. A ka pyetje tjetër? Ka patur edhe humor shumë, ka patur edhe kujtime shumë, sepse jemi 20 vjetë bashkë, po heri kam ngucë, unë herë më kam ngucë këta, dhe e tëra o kjo. Ja, to, ajo është punë institucioneve, të është punë kryesis, është punë debati, debati asnjëherë nuk ka munguar dhe nuk do munguaj. A jemi dakord? Fakti që Kastriot Rexhepi tash është arrestuar në radhën e BD-s, a nuk kupton kjo që në ditën kur nuk erdhi për të përzuar qeverin, ka qenë në mburojnë po? Nuk e kuptova. Në thonë fakti që Kastriot Rexhepi tani në thonë është arrestuar në radhën e BD-s, do të funksionin në grupin parlamentar bashkë në BD-n. A do thot kjo që ditën kur nuk erdhi ai për të përzuar qeverin, ka qenë në mburojnë po? Kastriot Rexhepi ka bërë një veprim me vetdije të plotë, është rreshtu pro forcave të europiane, e ka deklaruar veten dhe ka bërë thirrje edhe për të tjerët Europa 21 dhe vazhdon të jetë pjesë e grupit të shumicës parlamentare, kaq di për. Kryetari është aty. Po tani e kam mas, nuk mund të sesh. Faleminderit. Pati në prasha një një lëshe pismo ispratenë të kanë reqenë ato një në grupa do visokit e partijës kitela. Po to pismo se bara shi promene në vicepremiro të Artan Grubi i drugit e baranje. Dali djel tje baranje kësi spolët e li kuaj odgovorot? Unë e thash në fillim nuk e di se sa u kam përkëthyrë. Më thotë do të bisedot, ekzekutivi do i paraqis raport kryesis, do të diskutohet, do të ndëgjohet dhe do bëhen vlerësime. Zotë Mezhiti, a jeni optimist për një marrëveshje finale? S'kemi bë marrëveshje njësë? Jo, mendoj se kryetari përgjigjet në gjitha pyetjet dhe debati është brenda BD-s. Zëtëri, dhe gjithë ju që parë të djerë, para të sëtë i të fatë se nuk të hiqin nga i në shkrim, ato të të kjo se i dhjerë të hiqin. Kryetari partijës, kërë pronatësot, ne jemi këto. Alëmderë shumë.